Shikues nderuar televizor shqiptar të Amerikës, ju përshëndes. Jemi në emisionin Fjala e Specialistit. Shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë përparuar shumë në jetën e tyre, kanë hapur biznese, po ashtu kanë investuar në shkollimin e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Por një biznes që ngelet për të gjithë është fusha e real estate-it, pasi çdo familje shqiptare kanë punuar dhe vazhdojnë të punojnë për të blerë shtëpi dhe për të jetuar në shtëpi, pasi dihet se sa mirë është në shtëpi në krahasim me apartamentet. Për të folur për këtë fushë të konsideruar, unë kam ftuar Kolgjolën, tashmë njihet në komunitet pasi ju keni parë në reklam në televizor. Zoti Kol, mirë se keni ardhur. Ju falenderoj për kohën dhe ftesën që pranuat për të folur për teleshikuesit, për bashkëtarët tanë lidhur me disa ndihma që mund të sillni nëpërmjet fjalës tuaj për blerjen ose shitjen e shtëpive dhe bizneseve. Po, së pari dua të shfrytëzoj rastin të ju përshëndes ju dhe kolegët e televizorit Alba të Michiganit, që ju në jepni kontribut të madh këtu në komunitetin ndetruit dhe vise tjera ku gjithë shqiptarët në mërgjim dhe shtetin Shqipëri po thuaj gjithë aty ku jetojnë shqiptarët. Një falënderim të përsosur e kam për ju personalisht që sa vite vazhdoni këtu në Detroit të punoni me shqiptarët dhe me të vërtet shqiptarët kishin nevojë për një radio, televizor, në fakt televizor, si që filluat të bëni këtë në nivel të lartë dhe jeni duke punuar me shumë njerëz pa marrë parasysh se në cilin drejtim ata e kanë apo në cilin profesion e kanë, a janë në kulturë e shkencës, muzikës apo real estate-it. Ju iftoni në studio që ata të napin opinionin e tyre për për gjithë bashkëllëtarë tu në Amerikë dhe më gjerë. Prandaj vetë, ndje vetën shumë të knaqën që gjithëm këtu në pranë jush dhe para shikuesëve të televizorit në Michigan. Ju falenderoj shumë për ftesën që më bëtë këtu të vi në televizorin që të shprehi mendimin tem për fushën e real estate-it. Unë të falenderoj për komplimentet për televizorin një thatë dhe sigurisht aty është edhe pjesa juaj, kontributi juaj pasi duke qenë në televizor me reklam, njëkohësisht ju jeni dhe donator në programet që ka televizori, në investimet që ne bëjmë. Unë ju falenderoj edhe juve. Dhe unë jam i privilegjuar sepse të kem një biznesmen në fushën e real estate-it, si që një juve, është nivel i lartë sepse ju jeni rëndësishëm shumë në komunitet. Ju dhe gjithë kolegët tuaj që janë në këtë fushë, sepse ju bashkëpunoni me shqiptarët për biznesin e familjes, për bizneset me shumë më të mëdha parash. Edhe ndaj dhe neve duam që të flasim sot. Unë të falenderoj, shqiptarët në përgjithësi bëjnë ekonomi edhe duan të blejnë shtëpi. Cilat janë kriteret që duhet të plotësojnë blerës e i shtëpis para se të bashkëpunoj me agentin? Para se të fillojnë me agentin, janë disa pika kryesore që klienta du t'i plëtsojnë. Normalisht ata du të kënë së paktit 2 vjetë në punë. Dhe më thamë t'i kënë taksat e plëtsuara për 2 vjetë. Se kështu në qo se ata kanë taksat e plëtsuara për 2 vjetë, e kanë shumë me të letë për të fituar kualifikimin për mortgage. Dhe më thamë në qo se e person nuk i ka 2 vjetë taksat, është e kotë si të humbin kohë për të vazhduar më tej. Prandaj janë shumë persona të cilët
kanë dëshirë të blejnë shtëpi, por janë fillestarë dhe nuk dinë më vërtet se çka të bëjnë ose si të fillojnë procesit për blerjen e shtëpisë. Janë disa gjëra të tjera, domethënë çelë financat, ai do të ketë sa para të në bank se ajo do të ndihmojnë të ardhmen për kualifikimin e mortgage-it. Normalisht është edhe rroga, do të ketë edhe një rrogë normale, që ti të nxjendje të përballojnë pagesat mujore. Domethënë se ose ti ke bën gjitha këto taksat, nuk ke rrogën normale, është prapë një kofizim për të marrur kualifikimin për mortgage. Domethënë ai person do të ketë gjitha këto, por nëse dikun ka do një penges që nuk ka në gjendje për të marrur kualifikimin, ai mund të shkojë me një person ose dy së bashkut, kështu që bën edhe më të fort për kualifikimin e një mortgage-it. Po domethënë kjo rruga mujore tonë varet nga nëse sa njëri derisa diku don për të shkuar me çmim të shtëpisë. Domethënë nëse ke nevojë të blesh një shtëpi më të madhe me uda më shumë, domethënë që ka më kanë normalisht më shtrejt. Domethënë do të kesh edhe financat më të ndalta për në gjendit për paluar këto pagesat më jore që janë për dit. Po janë shumë pyetje këtu ndoshta sidomos për klientat se cilë janë fillestarë. Me të vërtet janë shumë pyetje që ata ndoshta gjatë procesit del diçka që kanë dëshirë ata të me pyesin. Vetë jam në gjendje që të marrë përgjigje dhe të ndihmoj atyne për arën deri te kualifikimi i mortgage-it. Po, pra, kushti i parë që një person të blejë një shtëpi është duhet të sigurojë anën financiare. Po. Agenti i real estate-it bashkëpunon pa e pyet që në fillim klientin që a ketë siguruar anën financiare, po a ju është i pavarur. Klienti është i pavarur, por ne si agent së parit do t'i dvesim është i ka plotësuar të kushte. Dhe me thënë, ka plotësuar të kushte për kualifikimin për të filluar procesin. Por janë shumë persona si ceka, janë shumë persona që nuk dinë se si t'ja fillojnë. Dhe në qësë se kanë punuar 2-3 vite, ma gjatë në punë, në një punë dhe të jetojnë në apartment, edhe nuk janë sigur të si t'ja fillojnë në procesit. Dhe me thënë, ata mundet edhe pa fillua diqka një proces të thirin një agent që t'i napin në propozim se si aj t'ja fillojnë këti procesit. Në qofë se klienti i plotëson këto kushtet financiare, qëfar do të bëj? Po në qofë se klienti i plotëson këto kushtet financiare, aj do të thirin normalisht një agent. Po të thirë një agent dhe të marrën pësa menimet të ndryshme nga agenti se qka është me përshtatshme për atë personin që ka dëshirë të blejnë shtëpi. Tu normalisht të flasim për blejnë shtëpijës, por është edhe për shqitë një shtëpijës. Normalisht njështë kanë nevojë edhe për ullëzimet të ndryshme edhe për shqitë një shtëpijës. Që ose ka dhe një pyetje për shqitë një shtëpijës, për qmimin e shtëpijës, që ka më nëndaj, dhe më thanë është mirë që të thrasin një agent, dhe më thanë të punojnë me një agent. Shumë klient shkojnë me shumë agenta, si funksionon, për mirë apo për keqë? Po shumë klienta shkojnë me shumë agenta, normalisht shkojnë, por nuk është bëth lartë, me nivel lartë në qësë ti hynë punon me shumë agenta. Se dhe më thanë, në qësë se përhynë punon me shumë agenta, atër veshtë mbetësh pa e sigur që ku do të mbiesh atë pikin kryesore që ti ke dhe shirë të merësh. Se dhe më thanë, do të merësh shumë opinion dhe ndryshme me shumë agenta, kështu që keme ranë një menim se ku si që ka të bëjnë vetë, dhe më thanë. Dhe më thanë që aj asë mire të ka të rrinë me një agent, të zdo një agent që aj mendonë se do të ndihmojnë, dhe përmenimin e më se
do të jetë shumë më e kënaqur se të shkojnë nga një agent në një agent tjetër, kështu që do të jetë shumë më vështirë për ta të vendosin për ta blerë në shtëpi ose për ta shitur në shtëpi pa më parasysh. Si e kuptoni juve, është mirë për shikuesit. Pse klientët shkojnë me shumë agent dhe jo me një? Shumë raste janë ashtu që shumë klienta shkojnë me agenta, dhe më thanë se shumë herë nuk janë asata të sigurët se qka presin nga agenti. Dhe më thanë që ose shko me një agent nuk e njof, nuk e sigurët se si aj, qka ashtë në agentja aj për të bërë për ty, dhe më thanë dëshira jote ashtë që të shkosh me të agent të mërë që opinionet. Ndryshme, kështu që ke dëshirë, shumë klienta kanë dëshirë të bajnë opinione për të shojnë se sa është në gjendje një agent ose një tjetër të përballojnë kërkesat e ti që ka nevojë. Pra, do më thonë, nuk është gjashtë asë kjo nëse ata dëshirojnë të punojnë ma shumë në agent. Po kur është vjen puna që për shemëll donë të blesh shtëpi, që je vendosë për të blesh shtëpi, është me vërtet të mbesh me një agent. Se vështë ben ma problem dhe qëtë ma probleme vetit të në kërë procesin e shpetimit të blerës së shtëpis apo shqipës së shtëpis. Ne themi që klienti ka gjithmonë të drejtë. Kur një klient shkon nga një agent në një tjetër, cili është qëndrimi i agentit që ishtë larguar klienti? Po në që se klienti ishtë larguar nga e ka shkuar nga një tjetër, normalisht ne i dëshirojmë së të cilë personalisht vetë. I dëshiroj sukses për të vazhduar me tjetër në agent, edhe nëse se ajnë të armën në kadi që ka nevoj, prapë jem në gjendje të ndimaj. Dhe më thonë, nuk kom kërfarë krasimit ose dëshimit në daja ti personin, nëse se ajnë ishte mua e ka dëshirë shkojnë në të mërë një opinion tjetër, ose e vazhdojnë me një agent tjetër, unë me të klientin kam respekt, dhe kam nëse se në të armën ajnë ka dëshirë në do një pyetje së ndinim, jam në gjendje përsërisht punoj me ta. Cilat janë detyrimet e klientit ndaj agentit? Detyrimet e klientit ndaj agentit janë... Pasim gjithmonë kërë kemi në blerje. Po, në blerje, dhe më thanë po, dhe më thanë që aj klienti, si që tamë e parën, do t'i ketë plëcuar disa kushte. Masë i ka plëcuar disa kushte, do t'i ketë kualifikimin së parit nga banka. Së saj nuk është ka klasifikimin nga banka, dhe më thonë pre-approval letter, ne i thëmë këtu anglisht, do të ketë atërna, aj do të jetë korekt me klientin dhe të vazhdojnë komunikimi mes klientit dhe agentit për spjegimin se qka dëshiron aj për blenë e shtëpisë dhe ku ka dëshirë aj të blenë shtëpin e vetë. Së dhe më thonë, ne jemi në gjendje dhe ma tepër të ndimoj me tina se ku është dëshira e ti të vazhdojnë të blejnë një shtëpi për familjën e vetë. Po detyrimet e agentit dhe i klientit cilat janë? Po detyrimet e agentit dhe i klientit janë shumë të mlaja. Dhe më thanë, ne kemi detyre që t'je plëtsojmë kushtet sa me të vëllicme ati e klientit për fjallin kemi këtu për blejnë një shtëpi. Dhe më thanë që ajtë të mbesin e knazën të avarë. Dhe më thanë, kam dëshirë të bejë, se dhe më së lasëm për vetën të ma tepër, që në dëtyra ime ndaj klientit do tjetë nëmër një kërësoria, që është të bejë të mundshme që klientit të ketë një shpi të përshtashme, dhe më thanë të vëllishme si donë ajtë. Dhe më thanë, mështë bejmë diqka jashtë dëshirës e tina. Në që se aji ka dëshirë të vazhdojnë këshurin sa shpia tjera, ose mështë të hymë na të ndërprejmë përshamë dëshirën e tina, të tomë kjo sa jo këtu mbetet, këtu të tjetë, por dhe më thonë të lamë ati të lirëshëm, që aji të jetë ma i lirëshëm të vazhdojnë për blirën në shpia ku dëshiron aji. Dhe qëka është kësurë e këtu që vlera, dhe më thonë vlera e shtëpisë, dhe të ketë ajo me të vërtet vlerë shtëpia që ajë do të blenë që nuk dëshiroj asë një klient të pagojnë ma shumë se që ka vlerë shtëpia. Zotë Gjolla, i shumë falemderit, e ndërpesim bisedën, do të vazhdojmë në basë një grupë reklamash. Mirë dakoshim që kërës ndërruar pas pakë.